Me dhjetra biznese për gjatë autostradës Tiranë-Durrës janë dëmtuar rënd nga përmbytjet e ndodhura gjatë muajit nëntor të vitit që sapo lan pas. Sipas Sunila Qatos, ministre për mbrojtjen e sipërmarrjes, është hapur procesi i evidentimit të dëmeve për të gjitha subjektet e përmbytura në të gjithë vendit. Lajm, i cili bëhet i ditur nëpërmjet rrjetit social Facebook. Janë gati vërtetimet e fatkeqësive dhe dokumenti që do të plotësojnë bizneset e prekura nga përmbytjet, mbi bazën e tyre deklarimeve do të bëhet edhe kompensimi financiar. I gjithë procesi në fjalë do të ndiqet nga prefektura përkatëse, punonjësit e cilës do të shkojnë në çdo biznes për të plotësuar vërtetimin me dëmet e shkaktuara. Këto vërtetime do t'i kalojnë më pas emergjencave civile për të ndjekur procedurat e rimbursimit financiar. Kështu, afro 40 biznese që u prekën nga përmbytjet e fundit, përgjatë autostradës Tiranë-Durrës, ndonë se ka kaluar më shumë se një muaj, vazhdojnë të vuajnë pasojat e dëmeve. Jashtë kameras, sipërmarrësit tregojnë që deri më sot, askush nuk ka shkuar për të evidentuar dëmet e shkaktuara apo për kompensim financiar.